sa gazetar të medias elektronike dhe asaj të shkruar shqiptare. Pas autokritikës për mosmundësinë e paraqitjes për një kohë të gjatë para medias shqiptare, Mejdani falenderoi mediat për punën dhe ndihmën e tyre në kalimin e situatave dhe paraqitjen e informacioneve gjatë konfliktit në Kosovë. Ndoroj një gjë nga kamerat e juaja, unë shikoj një ngjarje nga Kosova dhe nuk ishte rasti që në atë mesazh shkurtër që dhashte televizioni shqiptar që me sa duket është në procesin e ardhjes. Fola për prani sa më të madhe shqiptare të Shqipërisë në Kosovë, qoftë nëpërmjet të ndërmarrjeve të ndryshme të biznesit, qoftë nëpërmjet të shoqatave të fuqishme, por qoftë edhe nëpërmjet medias. Dhe media shqiptare duhet të penetrojë dhe klani e bërë diçka të tillë me një pjesë të gazetarëve, po unë mendoj që duhet mahet në dinamik kjo prani në ekranet tona, por njëkohësisht është dhe reagim tepër pozitiv ndaj shqiptarëve të Kosovës. Më tej, presidenti shqiptar ka folur me gazetarët, duke evidentuar dhe emisionet të veçanta dhe duke qenë dhe veti tërhequr nga interneti, shprehun mbështetjen e tij për ato emisione që aplikojnë internetin live në ekranet e tyre. Për sa i përket shtypit të shkruar, presidenti Mejdani shpreu rezervat e tij për tendencat dhe ngjyrimet të cilat shpeshherë lexohen në përfaqet e shtypit shqiptar. Duke falenderuar median, Mejdani e përfundoi takimin e tij me gazetarët duke premtuar se do të gjejë më tepër kohë në të ardhmen për të takuar dhe më shpesh me përfaqësuesit e medias shqiptare.